Dita e martë të shoqëruar me një bilanc tragjik në bregdetin e Durrësit. Një 76 vjeçar ka humbur jetën teksa laj në det në zonën e njohur si sektori Rinia. Referuar njoftimit zyrtar të policisë, ngjarja ka ndodhur në orën 16:30. Bëhet fjalë për shtetasin me inicialet SHG, panues në Durrës. Ndërkohë, edhe një 23 vjeçar dyshohet se është mbytur në det në zonën e njohur si Gjiri i Lalzit. Policia bën të ditur se rreth orës 14:40 i riu banues në Tiranë është futur në det për t'u larë, por nuk ka dalë më. Shërbimet e policisë kufitare dhe polumbarët vijojnë kërkimet për gjetjen e trupit të tij.